Mirëdita të dashën dëgjuas, përshëndetje të nderuar ndjekës të programit. Sot do keni rastin të ndiqni emisionin Thuaj Lirshëm, ku ka të bëj me fjalën e lirë të të shprehurit. I ftuar është këpustari i cili ka një zanat më të radhë në qytetin tonë. E pytme për jetën e ti, i cili na tregoj se si dikur femrat e fshatit shkonin ti ndreshtin këpucet tek aj. Biseden e njës kështo, përshëndetje, që të ju them unë juve tani në këtë kohë të internetit? Me siguri shumicës do ta besonin se si ishte koha atëherë. Ishim shumë të varfër, sa që s'kishim as ushqim sa duhet, e për veshmbathje mos të flasim, se i kishim të bëra lecka, të grisura. Ne atëherë i kishim të grisura nga nevoja, se s'kishim tjera, dërsa sot i blejnë të grisura nga dyqani, është për të çuditur. Unë isha nga një familje që merreshim që nga gjyshi im me ndreqjen e këpucëve, pastaj babaj, e me vonë unë, e vazhdova atë tradit. Punës si këpustarja filova fare e ri, diku sapo busha të dyzetat. Punoje bashkë me babajn, edhe pse ishte i moshuar, me mësonte zanatin si dhe punonte dhe vetë, kalonte ditet. Kishte diku të 60-tat, por ishte i shëndosh, e s'kishte rënkime shëndetsore. Bile një dit kisha shkuar onë në pun para dreke, edhe pse fjala ishte të shkoja pas dreke. Kur u afrova afër vendit ku riparonte këpucet, e shoh derën ishte mbyllur. Afrohem afër dhe qëndroj mbas dere. Dëgjova disa rënkime dhe mendova se mos është babaj gjë i smur, dhe tentoj ta qeli derën, por ishte e mbyllur nga brenda me qels. E thira në emër, baba, jam unë, pas nga 2 minutave me jep përgjegje, me thot për nga 5 minuta e po hapi derën, se diçka kjesh duke punu. Vendi ku ne punonim ishte me dalje po ashtu edhe nga brapa, dhe nuk shihej se ishte embuluar me pem. E qeli dikur dhe derën dhe unë asqë, me shkonte dërmend se qfar kishte ndodhur, por ashtu kot u afrova dritares dhe po esho një nusën nga fshati që po largohet, por nuk e njihja, se shihja se kush ishte, se ishte me shpin nga këpustorja. I ka ajo me hapa të shpejt dhe kur se dita se kush kishte ken. Ma vone kam kuptu se ajo kishte ken me babajn, duke kry atë punën, e atëherë se dia. E mësova sepse me ndolte dhe mua ajo situatë. Jo që të mburrem, por me duke që mikun e kam shumë të zhvillua, sa që nusët e fshatit e kanë kuptu për këtë dhe
po thuaj se s'kisha nevoj të ju thoja, por lejmëroheshin vet. Këtë e di sepse më thoshin që si ti s'kemi pa akoma, je i kushtushëm për këtë punë. Po e tregoj një rast të veçantë që do habiteni. Ishte një ditë vere dhe po punoja vetëm në këpustore dhe aty vjen një e moshuar, afër të 50-ave dhe hyn brenda dhe ulet. Në atë kohë babaj herë punonte e herë s'punonte dhe atë ditë isha vetë tërkohën. Çkemi, themon, a je lodhë? Po, thot, jam lodhë, por ma shumë po kam sikletë, si me ta thanë. Unë, thot, e kam rujtë nusën e djalit dhe kam diktu që ka kenë me ty disa herë përveç kësaj. I kam dëgjuar që me një shoqen e saj po bisedonin që kishin kenë të dyja që të ishe, që ishe njësh sa i përket mikut dhe tregonin se si e kanë përjetu ditën që ishin këtu. Dërsa kjo nusja djalit i thoshte që aq shumë kam lëshu britma sa që mendova që te po vinë tër fshati dhe thoshte që s'mundet të kontrolon të veten. Nuk kam ardhme të ofendu, as pak, se ato me dëshiren e vet kanë ardhë, ashtu si që kam ardhur unë. Po ti i them, pse ke ardhë? E di që jam pak në mosh, por nëse ban mirë, nëse s'ban, do mbetesha me siklet tërkohen. Si që thash, ishte vap mesi ditës kur djeli përvlonte, e miku im pothuaj se veç ishte i përgaditur. Po si do të rregulloj dhe ty i them. E pash një gëzim në fytyren e saj. Mbylla derën dhe nga dal ja ula të gjitha. Dhe aty ishte një ulse nga drasat, por e mbuluar me lëkura delesh, siç i themi ne poste. Dhe ishte shumë butë. Bas i them rregulloju siç ke ti dëshirë dhe u rregullua duke ngritur lart të dyja. Unë isha gati ta lejoja mikun të fillon të punë. Dhe ashtu bëra. Me dëpërtimin e parë e moshuara nisi të ulurinte nga gëzimi sigurisht dhe stalon të tërkohen. Por edhe miku punon të si sahati, gjithnjë e më shumë, dërsa ulurimat vetëm shtoheshin më tepër e më tepër. Mund të them që su ndaluan zëra deri mbaroi puna, mbas një gjysë ore e më shumë. U rregullu dhe para se të iki ma prunin me thot një shport me vez, meri se i ke halal. Dhe më përshëndeti dhe kur doli me pyti se a duhet të shpresonte për ditet në vijim. Sigurisht i them që do ketë vazhdim se kam dëshirë të dëgjoj ulurimat. Iku duke u qeshur, ndërsa unë rashtë pushoja në një hije jashtë në obor. Kam histori plot edhe të tjera që do ju tregoj në emisionet e tjera
Deri atëherë, miru pafshim dhe faleminderit që na ndiqni programin ton. Shiqësuesi i nderuar, mirë u takofshim.